Sabrie Muratiu vaksinua të hënën në qendrën e mjekësisë familjare në komunën e Mitrovicës së Jugut. Ajo mori dozën e parë të vaksinës AstraZeneca me të cilën është furnizuar kjo qendër. Unë jam Sabrie Murati, e kom pas terminin së të caktum orën, edhe erdha mora vaksinën, jam e knaqën, s'po një asë dhimbje asë kuqë. Vaksinimi në këtë qytet bëhet ndarazi në Veriun me shumicë serbe dhe Jugun me shumicë shqiptare. Banorët serb janë vaksinuar në Serbi, ndërsa shqiptarët e bëjnë këtë në të vetmen qendër të vaksinimit në Jug. Drejtori i qendrës Dr. Fevzi Sulejmani në një bisedë me Zërin e Amerikës tha se që nga fillimi i procesit një muaj më parë janë vaksinuar rreth 1000 persona. Po përgjithësi është shku mirë. Po mendoj ditët e fundit ka floks pak më të shtur të interesimit për vaksinim. Ne po përgjithësi nuk kemi pas do një vështërsi e cila ka pas ndikim në ecurinë e këtij aktiviteti. Ofrohet domethënë për momentin këtë hapësirë, të cilën jeni duke e kemi vizitu, punohet në dy ndryme për çdo ditë punës, edhe parafarsisht brenda ditës diku 120 dhe 130 persona. Unë quhem Rukije Mehmeti, jam nga Mitrovica. Deri që ta shumë mirë, shumë në regull, e qëpar vakcine se dime. I shala në bojnë hajrë, cëllat në dhanë. Mirë shumë, e kena bo terminin, pe i 10 gjys, dhe i 11 gjys kanë thonë që vjenë. I shala është efektive, për që ta e marë, të shofim, ta shë masë. Zoti Sulejmani thot se interesimi i qytetarve për vaksinim është më i lartë se sa mundësit që aktualisht i ka kjo qendër vaksinimi. Po saqërisht, thot ai, interesimi është i lartë për vaksinën Pfizer, furnizimi me të cilën është tash për tash shumë i kufizuar. Synimi për vaksinimin e 60% të popullsisë deri në fund të vitit u ritheksua të hënën gjatë paraqitjes së programit të qeverisë në Parlamentin e Kosovës. Opozita ndërkaq kritikoi qeverinë për dështim në këtë proces. Në këto 55 ditë kemi arritur të sigurojmë 74.100 vaksina, ndërsa drejt në fund të këtij muaji do të kemi edhe 142.530 vaksina të reja, që gjithsej arrijnë në 216.630 vaksina. Me këto dhe me pritjet që kemi për muajin qershor, jemi në rrugë të mirë për të garantuar imunizimin e 60% të popullsisë në grup moshën e atyre që duhet vaksinuar deri në fundin e vitit 2021. Pamjet e shëmtuara të trajtimit të prindërve, të gjyshërve dhe të moshuarve tanë, ku ata shtyshin me njëri tjetrin, pa fajnë e tyre, për të marrë një vaksin, të regon që vendi po lëviz drejt një katastrofe shëndetësore. Dhe kudën e botë, është detyrë e kryeministrit të siguroj vaksinat dhe kryeministri me urgjencë do duhet të ulton të përsiguroj vaksinat. Deri në fund të javës që po e lëm pas, në tërë Kosovën janë vaksinuar mbi 41.800 persona. Ndërsa nga gjithsejt 100.800 doza që janë premtuar për Kosovën në kuadër të programit COVAX, deri tash kanë arritur më shumë se 62.000 vaksina. Kosova tashmë ka marrë edhe një pjesë të mbi 95.000 vaksinave të zotuara nga Bashkimi Evropian, por mbetet vendi i fundit në rajon me numrin e të vaksinuarve. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Mitrovicë.